Në bibliotekën e Universitetit Luigi Gurakuqi, u mbaj takimi 1094 km drejt ligjit për rinin, i iniciuar nga Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinis. Për herë të parë, Shqipëria do të ketë një ligj për rinin. Qarku Shkodër është vend takimi i 8 i programuar për të prezantuar projektin para të rinjve nga moshat 18 deri 29 vjeç. Zëvendës Ministri i Arsimit, Shpati Kolgega, shpjegon se ky ligj së pari parashikon konsultimin me të gjithë të rinjt para hartimit dhe prezantimit të tij në kuvend për miratim. Kemi vendosur ta sjellim ligjin pranë të rinjve, ta diskutojmë bashkë me të rinjt. Ne duam që ky ligj të jetë ligji i gjithë të rinjve shqiptar, kështu që prandaj dhe jemi sot këtu që ta diskutojmë me të gjithë të rinjt e Shkodrës, se si e duan ata ligjin e rinis, çfarë probleme duan ata të adresojnë tek ligji i rinis, cilat janë idetë e tyre, sugjerimet, kritikat, në mënyrë që të kemi një ligj sa më të mirë. Gjatë fjalës së tij, Adem Bekteshi, rektori i Universitetit të Shkodrës Luigi Gurakuqi, thekson se ky takim është i rëndësishëm për të gjithë të rinjt që duan të jenë pjesë e programeve inovative të qeverisë. Miratimi i ligjit për rinin është një hap jashtëzakonisht e rëndësishëm që bën Ministria e Arsimit. Dihet që ligji, le ta themi, është karta themelore për një grup të caktuar shoqëror, për grupe të caktuar institucionesh, dhe duke qenë kështu, ligji i rinis merr vlera të rëndësishme sepse është jo vetëm që i drejtohet një grupi të caktuar shoqëror, siç është rinia shqiptare, por i drejtohet edhe institucioneve ku kjo rini aktualisht është duke ushtruar aktivitetin e vet. Brenda këtij viti, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinis synon të përfundoj hartimin e ligjit. Në bazë të këtij projekti, pritet që gjatë vitit 2019 të shtohen edhe qendrat rajonale rinore.